parashikuara. Qysh se dje në fund të emisionit që kam një parandjenjë si kur të ndodhë prapë të qarja me thikase në të rinë. Seksualisht, këshu. Ta shi si kur ta... Unë parashikoj që do kemë gjithmonë probleme me dëgjimin e telefonatave në studio, për regjia mund në ndihmoj për shumë. Po, zëmë, vazhdojnë i lutëm. Përsa i përket vendimit të Berishës, krejtësisht i pa drejt, i talur, i poshtër, ata të reguan veten, se qëfar gjukat kushtetuse kemi ka të pandishur dhe mjerë qytetarët ku do venë të ankohen. Po unë, si një qytetare thjeshtë u bëj thirrje deputetëve të Partisë Demokratike që të bëjnë çmos, të drejtohen Strasburgut dhe të marrin shkallët me radhë, se me këtu nuk ka mundësi, se dëgjova dje analistët që thoshin që të shkoj prapë në gjukatën e lartë. Nuk ka vend më për në gjukatën e lartë vendimi Berisht. Prandaj, nuk është një vendim i pa vend. Ju faleminderit që më dëgjuat. Faleminderit juve për telefonatën zonjë, ndërkohë ne do të vazhdojmë edhe me tjera zhvillime, sigurisht edhe me tjera mesazhe, pa humbur kohë ndër një ndërton. Të gjithë kanë fajin, duhet të përcjellim edhe komente për tragjedinë në fakt, por edhe për protestën, të gjithë kanë fajin. Prindi, mësuesi, siguria, të gjithë.